Rëfimi i Hasan Luçit, kemi pasur edhe informacionet të tjera se disa nga udhëheqja më e larvë ishin agjen, por bashkëpunëtorët tanë që na i përcollën këto, na i vranë. Ish kreu i shërbimit sekret të zbulimit me jashtë, Hasan Luçi, zbardh dy nga tentativat e dështuara të agjenturave përëndimore për të vrarë diktatorin komunist. Rasti i parë, kujton kryezbulusi, i përket Abdyl Banushit, agentit që tentoi të qëllonte Enver Hoxhën në tribunën e paradës nga pallatet e shalvareve. Sa kaq, duke ju kthyer historisë së njohur të bandës së Xhevdet Mustafës, ai hedh dritë në mjaft nga detajet e lojës së shërbimit të fshehtë me njerëzit e saj. Luçi e quan të pavërtet pretendimin e ish leadershipit komunist Enver Hoxha, si pas të cilit banda ishte thirur me porosit të kadri Hasbiut për të zhdukur udhëhesin e partis. Duke undalur në aspektet të tjera të sektorit të ti, ish kreu i zbulimit politik veçon disa nga operacionet kryesore të shërbimit të fshet shqiptar. Deri në vitet 70 të pohon ai jashtë shtetit operonin rreth 100 zbulues, por më vonë kjo shifër filloi të reduktohej. Interesante në rrëfimin e Luçit janë kujtimet për mënyrën si ndiqej ish mbreti Zog dhe disa nga personalitetet e larta të mërgatës politike shqiptare në perëndim. Zoti Hasan. Për një kohë të gjatë, nga vitet 60-të deri në mesin e viteve 80-të, keni kryer detyra të rëndësishme në shërbimin e zbulimit, jashtë kufive të Shqipërisë. Kur nis karriera juaj në këtë shërbim? Pasi mbarova fakultetin e zbulimit në Moskë, bëra një program shumë të ngjeshur, i cili ishte planifikuar për 3 vjet dhe unë e bëra për 2 vjet, u ktheva në Shqipëri dhe fillova nga puna në qendër. Çfarë mësuat në Moskë? Teorinë dhe praktikën e zbulimit si dhe teknikat dhe taktikën e shërbimit. Aty u plotësova me të gjitha cilësitë për të qenë zbulues. Ju keni bërë shkollën në Bashkimin Sovjetik në kohën e marrëdhënieve të shëndosha midis dy vendeve tona. Po pas divorcit, a e ndjenit rrezikun e zbulimit nga KGB-ja? Në fakt KGB-ja na përgatiti nga ana profesionale. Në atë kohë ishim vëllezër. Luftonim e punonim për të njëjtat ideale, për të njëjtën çështje. Kur u prishën marrëdhëniet, pasoi një situatë tjetër. Përsëri nuk duhej të largoheshim nga shërbimi. Kishte mjaft mënyra për mos të zbuluar nga KGB-ja. Kur unë vazhdoja shkollën aty, nuk isha me identitetin tim, por me një emër tjetër. Ju keni mbaruar në vitin 60 të studimet në Moskë. Jo, kam mbaruar në vitin 1958. Kur erdhët nga studimet, u futët në shërbimin e zbulimit. Në shërbimin e zbulimit isha futur qysh në vitin 1955. Pra, para se të shkoja në Bashkimin Sovjetik. Kur u ktheva nga Moska, nisa punë në qendër në Tiranë. Pastaj shkova sekretari i tretë në ambasadën tonë në Paris. Cili ishte objekti i zbulimit në atë kohë? Të zbulon të çdo veprimtari që dëmton të interesat e shtetit shqiptar. Po objekti? Objekti i ndjekjes ishin shtetet apo njerëzit, institucionet apo organizmat e ndryshme që vepronin kundër Shqipërisë që dëmtonin interesat e shtetit dhe të popullit shqiptar. Çfarë ndiqej konkretisht? Në radhë të parë, kishim për objekt vendet fqinj, pastaj zonat e largëta, Naton, Shban dhe vendet e tjera, të përfshira në Aleancën e Atlantikut të cilat vepronin kundër Shqipërisë. Po mërgatën? Mërgata ishte një nga objektet e zbulimit. Në radhët e saj, kishte kontingjente të diversionit që vepronin vazhdimisht. Po kundër zbulimi, çfarë roli kishte? Kundër zbulimi kishte tjetër mision. Aktualisht, ka një konfuzion të madh për raportet e zbulimit dhe kundër zbulimit. Madje shumë herë, i njësojnë me njëri tjetrin si shërbim i njëjtë. Duhet theksuar se këtu kemi të bëjmë me dy gjëra të ndara. Zbulimi e ka objektin e misionit të ti, jashtë shtetit. Kundër zbulimi vepron brenda territorit shtetëror. Kuptohet që mes tyre ka bashkëpunim me bashkëveprim, ka gjithashtu operacione të përbashkëta, por sidoqoftë mbeten dy shërbime të ndryshme. Zbulimi shqiptar fillimisht ka pasur bashkëpunim me atë jugoslav e më vonë me shërbimin e Bashkimit Sovjetik. A u shoqërua me pasoja, periudha e prishjes së marrëdhënieve me to?
Në vitet 27-28, kur u prishëm me Jugoslavët, ata shkatëruan agjenturën tonë jashtë shtetit, pasi ishin në dijenit të shifrës së komunikimin. Një situatë e tillë ndodhi edhe pas prishjes me rusët. Agjentët rusë e Jugoslav bën herë pas herë provokacione e përplasje të ndryshme. Pas shkëputjes me GBN, platformën e shërbimit tonë e përshtatëm sipas modeleve perëndimore, duke marrë përvojë nga shërbimi amerikan, zbulimi i Izraelit etj. Sa ishte numri i zbuluesve shqiptar që operonin jashtë shtetit? E vërteta është që nuk ka pasur ndonjë numër eksakt. Aty nga vitet 70-të bëheshin 100 zbulues që vepronin jashtë. Më pas dalë nga dalë, kjo shifër filloi të reduktohej. Po numri i bashkëpunëtorëve? Numri i tyre ishte në varësi të situatave. Në rastin e situatave dhe krizave të rënda, siç ishte çështja e raporteve me Berlinin apo vetvrasja e papritur e Mehmet Shehut, lindte nevoja për shtimin e bashkëpunëtorëve. Bashkëpunëtorë ishin vetëm shqiptar, apo kishte dhe të huaj. Pa dyshim që pjesa më e madhe e tyre ishin shqiptar, por kishte dhe të huaj, sepse Shqipëria ka pasur miq dhe miq të vërtet. Ata na e ofronin me dashamirësi informacione, sepse e donin vendin ton, pavarësisht çfarë ishin, priftërin, gazetar, etje. Pagueshin bashkëpunëtorët? Shërbimi ynë ishte vetëm mbi baza vullnetare. Rrallë kanë qenë ato raste, kur kemi dhënë ndonjë shpërblim, krejt modest. Po me metoda shtrënguese, rekrutonit bashkëpunëtor? Me pagesë dhe me metoda shtrënguese, kemi rekrutuar shumë pak bashkëpunëtor. A kishte Shqipëria agjent në nivele të larta në vendet perëndimore? Ka pasur koka. Në çfarë kuptimi? Në kuptimin që nëse nuk kemi pasur kryeministra e qeveritar, kemi pasur deputet e personalitete publike me peshë të vendeve të ndryshme. Gjatë viteve të fundit është folur se mitat frashëri është helmuar në vitin 49 në SBA-s nga shërbimi i fshehtë shqiptar. A është e vërtet? Një pohim i tillë nuk është i vërtet. Ne kishim porosit të prerë që mos të lejonim në asnjë mënyrë akte terrori. Një veprim i kësaj natyre do të ishte marrëzi për shërbimin ton. Pra ju thoni se shërbimi i fshehtë nuk ka zhdukur njeri në perëndim. E vërteta është se ka pasur propozime të tilla, sidomos për diversant të ndryshëm, por në asnjë rast nuk janë miratuar. Lidhur me ndjekjen e tyre, kishim si objektiv asgjësimin pas kurthit në Shqipëri. Shërbimi i zbulimit ka ndjekur mbretin Zog. Ju i qonit informacionet për Enver Hoxhën? Çdo informacion i zbulimit i shkon të Enver Hoxhës. Ndërkohë, kishte raste që për të përgatiteshin dhe informacionet të veçanta. Është folur se diku nga vitet 70-të, shërbimi i zbulimit ka përcjell një informacion, si pas të cilit Ramiz Alia ishte agent i GBs dhe ky informacion nuk i ka shkuar Enver Hoxhës. Keni dijeni për këtë? Enver Hoxha ka marrë çdo informacion nga shërbimi i zbulimit. Informacionet të tila si ky për Ramiz Alin ka pasur edhe për antar të tjerë të byros politike. Pavarësisht nëse ishin apo jo të vërteta, ato i shkonin Enver Hoxhës. Ne përgjigjeshim për të transmituar vetëm informacionin dhe nuk kishim detyrë për verifikimin e ti. Nga vinin këto informacione? Ato vinin nga bashkëpunëtor të ndryshëm, por edhe nga zbulimet e huaja. Sigurisht që kishte edhe falson ndërto këto i verifikon të niveli i lartë. Ne nuk kishin të drejtë t'i verifikonim. Po për Mehmet Shehun ka pasur informacionet të tila. Kan ardhur disa informacione për të në rrugë e gjenturore. Për to fol, vetëm pas vetë vrasjes së Mehmet Shehut. Ka zëra që bashkëpunëtori që informoi se Ramiz Alia ka qenë në shërbim të GBs është vrarë. A është e vërtet kjo? Nga bashkëpunëtorët e shërbimit nuk është vrarë vetëm një, por janë vrarë disa në rrethana misterioze. A ka pasur plan zbulimi për të asgjësuar Leka Zogun? Nuk ka pasur kur një plan të tillë. A ndiqej ai rregullisht nga shërbimi tuaj? Pa tjetër që ruaj se ai kishte armë, përgatiste ndërhyrje në Shqipëri, kishte aktivitet aktiv kundër vendit tonë.
disa bomba që u hodhën në ambasadat tona në Rome e Paris në vitet 70-të ishin ideuar prej ti. Është verifikuar që ishin hedhur prej leka zogut? Është verifikuar që bombat janë hedhur nga njerëzit e ti, por jo nga ai vetë. Leka Zogu është akuzuar edhe për bandën e Xhevdet Mustafës, ai ka pohuar se nuk ka pasur dijeni për të. Ai ka botuar një deklaratë në Paris, ku merrte përsipër organizimin e bandës, pavarësisht që thotë se ka qenë shumë e rrezikshme për mbushja e atij misioni në atë kohë. Gjatë shërbimit tuaj në Perëndim, keni pasur dijeni për ndonjë plan të shërbimeve të huaja, për të vrarë Ember Hoxhën? Patjetër që kemi qenë në dijeni. Një nga këto plane, madje më i rrezikshmi, ka qenë ai që tashmë njihet si banda e Xhevdet Mustafës. Pra, ju thoni se banda e Xhevdet Mustafës ka pasur për mision eliminimin e Ember Hoxhës? Kjo tashmë është konfirmuar. Qëllimi i bandës së Xhevdetit ishte pikërisht atentati ndaj Emberit. Por rasti i Abdul Banushit? Edhe Abdul Banushi ishte në këtë kategori. Do bënte akte terroriste dhe ai? Ai do bënte akte terrori. Më sakt, do vriste Ember Hoxhën. Ai erdhi me këtë mision. Ka qëndruar disa ditë për realizimin e tij te zona e shalvareve në Tiranë. Nga hyri në Shqipëri Abdul Banushi? Hyri në rrugë toksore. Ai kishte hyrë e dalë disa herë. Kur erdhi së fundi, ne ishim informuar dhe e ndiqnim. E dinim ku rrinte. Kur erdhi herën e fundit dhe u kap, sa kohë qëndroi në Shqipëri? Rreth një javë ka qëndruar. Ishte person i rrezikshëm Abdul Banushi? Shumë i rrezikshëm. Unë jam takuar vetëm me të. Në çfarë rrethanash? E kam takuar 6 vjet pas arrestimit të tij. Në atë kohë, ai vuante dënimin në burgun e Burrelit. Shkova dhe e takova aty. Qëllonte që të dy ishim nga dy fshatra afër njëri tjetrit, unë nga Kuçi dhe Abdyli nga Golemi i Gjirokastrës, bisedova gjatë me të. I vura në vëmendje shumë gjëra që shokët e mi i kishin gjurmuar në aktivitetin e tij. Ai u çudit me informacionet që posedoja për të. Në fund i bëra një propozim. Po sikur të të fusim prapë në lojë, i thash, do të pranosh. Pra i kërkova të bashkëpunonte me ne. Si u përgjigj ai? Edhe 100 herë të më nxjerrin prej këtu, tha ai me bindje, 100 herë do të bëj të njëjtën gjë. Atëherë i thash unë, në rregull. Ai këto vitet e fundit ka shkruar në një gazetë, Gazeta Shqiptare, intervistë me gazetarin Dëkaloçi, se pas atij reagimi unë do ta raportoja dhe atë do ta vrisnin. E vërteta është se unë informova përmbledhtas që Abdul Banushi nuk ka ndëruar mendje. Si ishte organizuar plani për të vrarë Ember Hoxhën? Plani ishte bërë që Banushi do ta qëllonte Emberin në podiumin e paradës. Do qëllonte direkt nga shalvaret me armë sniper. Kjo ishte dhe arsyeja që atë vit u zhvendos tribuna e parades nga hotel Dajti para kryeministrisë. Ne ishim informuar më pare për planin e Banushit, prandaj u morën këto masa. Një tjetër plan i shërbimeve të huaja për atentat ndaj Ember Hoxhës ka qenë ai i bandës së Xhevdet Mustafës. Kur kishit marrë dijeni ju për misionin e saj? Informacionin për bandën e Xhevdet Mustafës e kemi marrë rreth 6 muaj para se të zbarkonte. Një mik nga Kosova kishte mësuar në rrugë miqësore se përgatitej një bandë për të hedhur në Shqipëri dhe kishte synime shumë serioze. E vlerësuam në kohë dhe me masat e marra, arritëm të identifikojmë. U konfirmua se kishim të bënim me një bandë amerikano-jugoslave. Aty ishin investuar dhe shërbimet të tjera që kjo bandë të kompaktësoj e të stërvitej. Çfarë informacioni kishit që shërbimi amerikan ishte implikuar në këtë bandë? Bashkëpunëtori ynë Halit Bajrami, që ju bashkëngjit bandës, pa u kuptuar nga pjestarët e saj si njeriu i sigurimin. Por edhe bashkëpunëtor të tjerë kishin deklaruar se këtë band e drejton të CIA. Xhevdet Mustafa ishte kapur më parë nga Amerikanën. Flitej për $1 million. E dinit më parëm se sa veta bënin pjesë në këtë band? Pa tjetër që e dinim. Fillimisht ishin shumë.
rreth 20 prej tyre ishin shumë të rrezikshëm. Më në fund u përzgjodhen vetëm 4 veta, ndër të cilët njëri ishte bashkëpunëtori ynë. Në çastet e fundit, njëri prej tyre u tërhoq. Ai ishte Fadil Casali, I cili u trem dhe u kthye, teksa të tjerët hipën në varg. Aty u bëj sëmurë dhe u tërhoq. E pa që ishte një veprim vetvrasës. Casali ishte një nga të aratisurit shqiptar në Itali. Gjatë periudhës 6 mujore që banda përgatitej, ju e kishit në kontrol? Pa tjetër. E dinim ku stërvitej. I kemi parë duke u shtruar. Dinim ku morën armët, ku morën varkën. Dinim bile edhe lekët, pasi ato me lojën e shërbimit sekret I morën në Shqipëri. Pra ju u dha të paratë shqiptare? Ata dërguan njeriun e tyre dhe ne u dham paratë, si pas porosisë. U dham prerje të mëdha, që ata kur të mbërrinin, të detyroheshin t'i thyenin. Ku t'i thyenin? Ne me rjetin e brendshëm kishim porositur njerëzit tanë që kush të paraqitej me prerje të mëdha e të reja, të ndiqej e të raportoj me njëherë. Kundër zbulimi kishte bërë një plan pasash shumë të detajuar. Nga aq sa kishit ju informacion, I njënit pjestarët e bandës kishit dieni për përgatitjen e tyre? Ne kishim informacion të plot për të gjithë. E dinim që Gjevdet Mustafa ishte ai që do kryente aktin. Sa Baudini ishte truri I grupit. Dinim nga do vinin e ku do futeshin. Dinim ndërkaq që se cilin nga ata kishte pikat e veta të kontaktit në Shqipëri. Po datën kur do zbarkonin, e dinit? Afërsisht e dinim. E dinim që do vinin brenda muajit shtator. Po ashtu kishim informacion se do të zbarkonin diku në zonën Golem Divjak. A kishit mundësi për t'i arrestuar në det pa u futur në territorin shqiptar? Nuk mund t'i arrestonim pa u futur në territorin ton. Banda e Gjevdet Mustafës zbarkoi në zonën e Divjakës dhe arriti deri në Rogozhin. Kur u përballët drejt për drejt me të, banda ra në gjurmë në lokalin e Rogozhinës. Aty ata hynë pasi u kishte ikur treni. Po ta kishin kapur trenin e të futeshin në të, natyrisht që do të ishte shumë e vështirë përballja me të. Ata u diktuan se nuk dinin rrugën. E dyta u diktuan nga atletet e huaja. Në këto raste, zakonisht aksionet e mëdha nuk dështojnë për gjëra të rëndësishme, por për budallallçe, për çështje të rëndomta. Po veshjet e tjera I kishin përshtatur? Rrobat që mbanin veshur, paka shumë I kishin përshtatur dhe nuk binin në sy. E para, I diktoi punonjësja e lokalit të stacioni I trenit dhe lajmëroi me njëherë policinë e shërbimit atje. Ky I fundit, thiri Halit Bajramin. Halit Bajrami, duke I treguar Gjevdetin dhe Sabaudinin që ishin pak më larg, I tha, ata shiko. Armët I kam unë. Ata kanë vetëm nga një pistolet. Sa kaq Gjevdeti u largua me njëherë. Sabaudini u fut në një bunker aty afër. Dhe në këtë moment, iku Gjevdeti mori makinën dhe u largua me shpejtësi. Qeta vullnetare e Rogozhinës bëri atë që nuk duhej bërë. E gjitha si qishte, ju tur me breshëri bunkerit ku ishte Sabaudini dhe Evran. Ata e dinin çfarë arme kishte ai me vete, por u nxituan. Porosia ishte për ta kapur të gjallë dhe mundësia ishte shumë e madhe për një gjë të tillë. Po Gjevdeti mund të kapë I gjallë? Edhe ai duhej kapur I gjallë, bile ishin mundësitë. E vërteta është se atë dinamik në teren unë nuk e kam ndjekur, pasi në ato momente ne ishim në mbledhjen e organizatës së partijës ku diskutonim për tablon sinoptike të veprimtarisë armisore të Mehmet Sheld. Aty na lajmëruan për çfarë kishte ndodhur. Kur shkuam ne, kishte përfunduar gjithçka. Afër Kavajës u përballëm me një gaz të hapur të ushtrisë në të cilin kishin hedhur trupin e Gjevdet Mustafës. Po Halit Bajrami, ku përfundoi? Ai ishte bashkëpunëtori ynë dhe nuk duhej trajtuar ashtu si u trajtua. Halit Bajramin e takova pas dite dhe të nesërmen për t'i marrë informacionet e fundit. Ai ishte mjaft I lodhur dhe I tronditur. Më tha disa gjëra, por nuk ishte në gjendje shpirtërore. Ishte shumë I emocionuar.
Menjëherë pas kësaj, mua pa asnjë arsye, më hoqën nga operacioni dhe me të u angazhuan të tjerë njerëz. Halit Bajramin më pas e larguan jashtë shtetit. Më vonë mora vesh se e nxorën nga Greqia të shoqëruar dhe ai mbërriti në Zelandën e Re. Ishte e vërtet ajo që thuaj se banda vinte me porosit të kadri Hasbiut për të vrarë Ember Hoxhën? Për mua banda u përdor për të akuzuar kadri Hasbiun si kur ishte ai që e soli. Unë asnjëherë nuk kam marrë ndonjë informacion që kadri Hasbiu ishte agent i ndonjë agenture të huaj. A e ndiqte zbulimi shqiptar, Fen Nolan, në Amerikë? Nuk ka pasur përpunim, si që i themi në gjuhën e shërbimit, për Fan Nolin dhe nuk e besoj që ai të ndiqej nga zbulimi shqiptar.